Përshëndetje, miq të dashur. Të ndëgjojmë një fjalim të kryeministrit në parlament para vitit të ri, ku thot: "Këtu në sallë e kemi Rifat Jasharin dhe as PDK-ja, as AAK-ja, as LDK-ja nuk duartrokesin, përpos VV-s." Ta ndëgjojmë, miq, e të diskutojmë së bashku. Rifat Jashari e kemi këtu mes nesh, pikërisht në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Shikoni, miq. Ky është turpi i botës. Ky është turpi i botës. Kur krejt Kosova, krejt Shqiptaria, krejt bota e din që familja Jashari është e shejtë. E ka sakrifiku komplet familjen për të tokë që e gëzojmë na sot. Edhe këta, mos më qu me rreshë plak me duartrokit, që tonë tjerë, është turpi i botës. Atë kundërtën, kur vjen puna, më bo partit bashk për me rrëzu Albin Kurtin, bo me partin sërbe, me listën sërbe. Shikoni, miq, ku shkon logjika këtyne. Unë s'po kuptoj. Mos me duartrokit Rifat Jasharin. Runa za, miq. Miq, ju dua shumë, ju përshëndes, mirë meqi.